24 nxënës të klubit të karate Shkëndija fituan titull Q, brezi Verth, brezi Kuq dhe brezi Gjelbër pas mbajtjes së provimit për titull që organizoi Akademia e Karatesë së Maqedonisë që drejtohet nga Besnik Murati. Provimi organizuan në salën e sportit të shkolle mesme tekstilit. Para komisionit në përbërje, Hasbilika kryetar, Veton Murati dhe Beratia Kupi antar, trenerët Veton M. Murati dhe Leutrim M. Shiu dhe me prezencën e kryetarit të Akademisë Karatesë Maqedonisë Besnik Muratit, provimit ju nështruan 15 nxënës në brezin e Verth, 6 nxënës për brezin e Kuqë dhe 3 nxënës për brezin e Gjelbër. Për organizimin e provimit në fjalë, kryetari Akademisë Karatesë Maqedonisë Besnik Murati tha: Klubi Karate Shkëndija është antare e Federatës Karatesë Maqedonisë, por njëkohësisht antare e Akademisë Karatesë Maqedonisë, e cila merret me ndarjen e titujve dhe shkollimin e kuadrit, jo me sistemin e garave. Federata e Karatesë merret me organizimin e sistemit të garave në Republikën e Maqedonisë. Ku unë kom qenë në kontinuitet vite me radhë në kryetari Federatës Karatesë Maqedonisë, tani për tani jam antar i Këshillit Drejtues Federatës Karatesë dhe koordinator i komesarëve garave dhe komesarëve të sigurisë. Në këtë provim për titull të organizuar nga Akademia Karatesë së Maqedonisë morën pjesë 24 nxënës të klubit të karatesë Shkëndija të Tov. Pasi që nxënësit dëshmuan shkatësitë e tyre në sportin e karatesë para komisionit të lartë përmendur, organizatori për të gjithë ndau breza përkatës dhe diploma si dëshmi për provimin e dhënë. Ndërsa ky akt u përshëndet nga të pranishmit në mesin e të cilëve ishin edhe numri i konsiderueshëm i prindërve të nxënësve.